Dhe them drejtën është interesante sepse kur gritet një kallëzim ose konsiderohet vepër penale, duhet të ketë një dëm. Nga ajo siç kam parë, siç ka çarkulluar, flitet për një kontratë kur kontrata faktikisht është e shkëputur pikërisht nga kryeshefi në fjalë. Përveç është e shkëputur, pra nuk është realizuar asnjë pagesë karshi kompanisë në fjalë. Andaj unë nuk e di ku është dëmi. Në qoftë se pra ka pasur dyshime ose ndoshta ndonjë shkëputje në procedurë sipër në realizimin e asaj kontratës dhe pikërisht nga menaxhmenti i saj është marrur masa në shkëputjen e saj përgjatë muajit të tretë, gjithashtu mos realizimin e asnjë detyrimi dhe asnjë kompenzimi që nuk kupton asnjë shpenzim të parasë nga ana e institucionit në fjalë, mbetet të shihet se ku faktikisht është dëmi. Po kjo, pa dyshim që e imi është vetëm hipotezë, kjo mbetet të vërtetuohet përmes prezantimit të fakteve dhe institucioneve të drejtësisë, përmes mekanizmave të tyre. Por, si thash, rrethanat e tilla mund të kenë edhe ndëshmëri të tjera, ne kemi parë që edhe në zbardhjen e rasteve dhe adresimin e këtyre 17 rasteve që janë drejtuar prokurorisë, nuk ka munguar nga ana e bordit të drejtorëve të KEK-ut. Keni dyshime edhe ju në institucionet e drejtësisë? Se mund të jenë tendencioze në këtë rast të ndaj qeverisë kurti. Ju vini nga partia Guxoj për mendë me hyrje. Institucionet e drejtësisë faktikisht nuk ka raport as vendore as ndërkombëtar që nuk i kritikan. Për mungesë të efikasitetit, për mungesë të transparencës dhe të adresimit të rasteve. Mirë po zonja Statosi, ku Kosova po del mirë në për raporte si Transparency International e këto të tjerat, atëherë meritat po i merr qeveria, pushteti. Ato kanë të bëjnë me sundimin e ligjit. Që janë të njëjtat institucione. Ato, pas adresimit të rasteve, për shkak rasteve të korrupsionit, aty po është hallka të cilat edhe kritikohet, qoftë edhe nga raporti progresit, qoftë edhe nga dokumentet të ndryshme nga Departamenti i Shtetit, mirë po edhe kronologjikisht edhe nga raporte vendore të cilat flasin që lëndë të tilla për vite e shpeshendore ndoshta në parashkrim mbesin të pa adresuara, flasin për një inefikasitet. Andaj edhe çështja jonë ka qenë që absolutisht mos përdoren mekanizmat të ndërhyrjes, po të përdoren mekanizmat të vetingut, të cilat flasin për edhe rikonfirmojnë integritetin dhe efikasitetin e institucioneve. Kjo është për një të mirë të përgjithshme, sepse një shtet i së drejtës është bazament pastaj për çdo sferë tjetër të zhvillimit. Nuk mund të kesh as ekonomi të shëndosh në çonse bazën e drejtësisë edhe të mbrojtjes nga ligjit e ki në çalim.